Mishi është i nevojshëm për mbrojtjen kundër depresionit dhe ankthit, pohon dietologja dhe psikiatria nga Harvard, Dr. Georgia Id. Pavarësisht nga numri në rritje i vegetarianëve dhe veganëve, vitet e fundit ajo argumenton se heqja dorë nga mishi mund të jetë dëmshme për shëndetin mendor. Truri ka nevojë për mish. Dëgjojmë se mishi është i rrezikshëm për shëndetin tonë të përgjithshëm duke përfshirë trurin. Bimët vërtet ushqejnë dhe mbrojnë trurin, por e vërteta është se ne kemi nevojë dhe për mish, tha ajo. Mjekja thotë se rëndësia e mishit nuk lidhet vetëm me përmbajtjen e tij të proteinave. Të gjitha lëndët ushqyese të tjera që gjenden në mish janë shumë më të rëndësishme. Ju mund të plotësoni nevojat tuaja për proteina me ushqime të tjera që gjenden në një dietë vegetariane ose vegane, por shumë lëndë ushqyese të tjera thelbësore janë të vështira, ndonjëherë të pamundura për t'u marrë nga bimët, u shpreh ajo.